kryesor, për çfarë ndryshimi është fjala? Është fjala për ndryshim të mazdarit, burimit apo emrit foljor. Ndryshimi i emrit foljor në çka? Thotë me ndryshu emrin foljor në forma ndryshme. Me i dhanë, me shëndru, me i dhanë forma ndryshme. Cilë është arsyeja për ndryshimin e tij në forma ndryshme? Po, për të shprehur ose për me arrit kuptimin ndryshëm. A mund të shprehen këto domethënie me ndonjë formë tjetër përveç formave tyre specifike? Përgjigjja është jo. Po, ato domethënie nuk mund të shprehen veç se përmes formave tyre caktuara apo specifike. Na po i marrëm edhe disa vetëm mazdara, e jo në shpejt animuni kush ka vullnet mbi zgjedhu këto forma që i zgjedhu për barkur. Për shembull, për mazdara e tjera e marrëm eklum. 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 Që është eklum? Ja, mazdar është kjo. Të ngrënit. Të ngrënit. Të ngrënit. Ekletën, që është një ngrënje. Të një herë këtë ashtë, ekletën. Nëjse, të i mësoni, që ollë. Përse i dhima. Shurbur, të pirit. Shurbeton një pirë, një herë për pirë, apo një? Të pirit, shurbën, të pirit. Shurbën është të pirit, eklën të ngrën. Mirë edhe një për marëm, nësë me zhjot ma shumë. Bina unë. Qa është bina unë? Këtë fjallë këna më përdor shpesh në safë. Të ndërtuarit. Pse kena me përdo shper saf? Se meru me ndërtimin e fjallëve. Të ndërtuarit. Bina unë. Shurbën është të pirit. Shërbet është pësoj. Shërbet është pëj shurbë. Shurbë. Po. Këto mu nëmi zgjedhu nëse doni të shpia, po. Nëse doni ilan e misi më zdo. Njëjtën po. Mazor është po, kështë që mëse zgjadhën iqë, merë nëse dënë me shurbën bërë, se mazor është, sahih. Ka hemze në fillim e klun, ka hemze në fund binaun. Qështë është foljan kalungën binaun, është bena, ta është me mbojnë djebni. Kështë që mësë i mërë, që allë mërë veqë si lëni veqë si shami, kështë dënë mundet shurbën është ma e letë, për po, shurbën. Po, ose heqë mësë i mërë, mërë lëni veqë mësë i mazdara, në shumë. Mirë, tash ishë allë do të flojmë një mësim të ri. Një mësim të ri. Ata cilët e kanë botu libri në autorit, ja kanë vendosë një titullë, të mësimi të ri. Kjo nuk është me thonë titullimit të autorit. Për para nuk i ka ndoa shumë me tituj në tituj, kapituj në kapituj. Ma pak ka qenë një orë të djetarë. Edhe në radhë është taksim ul fel. Taksim ul fel. Kush e dinë që do me thonë taksim? Ndarje.
hotel. Kena në mësu tash e shumë. Folje. Taksim u lë fejli. Këtë në rikë, këtë qesë më faqë të rejë. Taksim u lë fejli. تفضل. تقسيم الفعل. تشارج تقسيم داريا. فعل فوليا. داريا فوليس. نص فوليا ذا. فوليس ما غير منه. Jënë dy loje ndarjes të foljes. Jënë dy loje të ndarjeve të foljes. Nuk janë dy ndarje, dy loje. Bani dalim. Para është ndarja në gramatikë. Në marë pas pak në shumë, në saka në përëntan kohë. Taksim ul fi'li. Taksim ul fi'li. Ndarja në sarf. Morfologi. Neve na intereson kjo dyta. Neve na intereson kjo dyta. Po të da përmeni pak edhe të pare. Kjo në gramatik dhe në taksim? Nahë. Meha, jo meha. Nahu. Nahu. Na do të marëm darjen, ose autori e merë foljetën për ndarjen e foljeve në sarf. Në sarf. Kush e din, kush kam su nahu ma herët, e din që në gramatik folja ndohet në tri. Shuna me përmeni shala. Ta në kone kalume, tashme dhe tarme. Kose në gramatik folja ndohet, fillimisht ndohet në dy, shre përmeni autor. Në sarf, në sarf, po. Në sarf ndohet në dy. Do thonë, folja që i kanë 3 shkonja edhe folja që i kanë 4 shkonja. Kjo është ndarja pare folja që i bëhet në sarf. Folja cila në origjinë kanë 3 shkonja edhe folja cila në origjinë kanë 4 shkonja. Do të kohë folja që i kanë 4 shkonja. Tash inshallah do ta shpjegoj. Do para se më vazhdu me shpjegu këto, na inshallah do ta marrim një mësim tjetër. Para se më fillu me shpjegu ndarjen e foljes në sarf. Ajo është ndarja fjalëve, ose ndarja fjalës. Kush e din fjala në arabisht sa lloje ndahet? Arabisht që shuan ndarjet e fjalës? Kush e din? Aksamul kelime. Aksam janë ndarjet. Aksamul kelime. Këto shprehje do të më mësojnë inshallah. Mësoni. Edhe a jeni tu përsëri të shpia jo. Nëse së përsëri të shpia, nuk bërë një kurgjë. Ose shumë pak. Dana, nuk jena ashtë tafë që një mësojnë e përmenë që shukon Bukhari e Muslimi edhe i mojnë anë mentë anë i për një kurgjë. Do të në përsëri të vazhdimisht. Aksamu lë kelime. Lojet apo ndarjet e fjalës.
Së së përshkruan? Bon. Qështë t'ju janë më letë.
ndryshon emri, ja? Nuk ndryshon. Sa arabisht në emrën, qysh kena me marrë tash, nuk ndryshon. Dhe, Elism është një fjallë e cilë e një kuptim, dhe mund t'ja diçka fizike e gjallë ose e gjallë, por mund t'ja edhe diçka abstrakte. Tash, shembuj, t'i marrë, inshallah. Disa shembuj. Jep një kuptim, një domethënie, jo më shumë. Si jep diçka më shumë, vetëm një kuptim. Për shembull, fjala Shemson. Çfarë është Shemson? Dielli. Dielli është diçka fizike. Mirë, po nuk është e gjallë, s'ka shpirt. Është fizike, po s'është, s'ka shpirt. Shemson, dielli. Tjetër është, për shembull, Khalidun. Që është Khalidun? Emri njerit. Një emri i burit. Khaliti. Khalidun është Khaliti. Do në kjo është emër, do në thotë person fizik, po është që është i gjallë. Është një gjë fizike, mirë po është i gjallë. Nëse e marum ilmun, ilmun është emër, apo? Na jep një kuptim. Dije. Apo shkencë. Mirë po është abstrakte. Ja, nuk është diçka fizike, ilmun. është diçka abstrakte, unë që nuk perceptohet me shisa. Nuk preket. Ton dijen, asë nuk mund është me pa, asë nuk mund është me nuhat, asë nuk mund është me dëgju. Kjo është abstrakte. Ton abstrakte është që nuk ka edini, të thë që nuk perceptohet me shisa. Djeli. Khalidun Khaliti apo Ebuena Khalid Khaliti Ilmun Dija Kjo është vetëm sa përgjës Mirë Loj i dyti i fjales është Kjo është e loj i pari fjales Mirë, parëse me fillu të loj i dyti është Shumë si el ism është El esma El esma El esma Shumësi ism, elism. Shumësi elism, elisma. Emrat. Pra që është më rëndësime di që në këtë ndarje në arabisht vinë për emrat hyrë rëthanor e vendit kohës që ka tjetër shqip dhe i foljet jo dhe i foljet jenë hyrë i hemkala bi emrat Këtin Të nuk është qëllimi emër Vesh emër Që shë kuptojnë në Shqip Mirë po këtin Ja Kjo është Shqip Elmon dje, dituri, djeni Të e sinonimet Shqipës Kjo shqip arabisht s'ka më dhe. Një po s'ka arë. Kundrinor është
Zoti i drejtë dhe i drejtë nuk e di, shef. Në arabisht nuk do, shef. Arabisht do me full bihi, të në objekti ku kryet veprimi është me full lehu, të në objekti për hir cilit të tek në veprimi, është me full mutlak. Nuk ka hiç, do thot një qëllim për çka bëhet. Për shembull kur thonë ana subhanallah. Subhana, kjo është me full mutlak. Po me full e vjen me kon kallëzore me e. Kjo është nahu, nas po preokupohem me nahu po vazhdojnë me sa. Folja, el felo është folja është çip. Arabisht el felo me përkthy është vepër. Punë. Do nuk është e përshtatshme me përkthy folje, nuk është përkthimi adekuat, folje. Por është vepër. Mirë po, masi na njohëm si folje, pëllojnë a folje. Do se njëri fol, po bënë edhe vepra tjera. Do shqip i kanë qujtë në bastë folëret, i kanë qujtë ato edhe vepra tjera folje. Mirë para bështë është shumë adekuat, el fejlë është vepër. Do se në që veprohet, është fejlë. Qa është folja? Është një fjalë e cila, do, kjo është arabisht, na spellojna kuptimin arabisht, këto definicion arabisht, po veç përkthimi shqip. E cila e jep një kuptim dhe çka shtohet më shumë te folja? Një kohë të caktuar. Një kohë të caktuar specifike. Në të cilën ai kuptim ka ndodhur. Po folja na jep një kuptim shtesë më shumë se sa emri. Në çështjes ajo është koha. Të na jep kohën kur ka ndodhur çaj kuptim çaj vetë. Po folja është një fjalë e cila jep një kuptim dhe së bashku me të ose krahas tij e jep edhe një kohë caktuar apo specifike në të cilën ai kuptim ka ndodhur. Për shembull, ne morëm foljen e përmendur më lart darabe. Darabe. Çka ka darabe? Dara be, ka goditur. Dara be ke ka goditur. Ai ka goditur. Ai ka goditur. Kjo folje na jep njëjo dy kuptime. Kjo folje na jep dy kuptime. Na jep kuptimin e goditjes, do që ka ndodhur një goditje. Ka ndodhur një goditje. Do po na jep këtë kuptim. Mirë po na jep edhe kohën kur ka ndodhur kjo goditje. Po ka kur ka ndodhur kjo në të shkuar, të kaluar. Ka ndodhur në të kaluar. Po edhe shumë si i fel, kush qysh është? El-ef'al. Fa'ilun është veprusi. Veprusi, cili vepron me këtë folje. Kena me marrë këto, inshallah, po kjo më shumë ka të bëjë me nahvin. El-fa'ilu. El-ef'alu. El-ef'alu është shumësi. Foljet. Ka në terma që o mirë mi ditë. Se darë më në shalën gjatë shpegimit, ma nuk e përdorëm. Fel, isëm, nuk e përdorëm o shqip. Shto që o mirë mi ditë. Fel, isëm, mas darë, do të me ditë qka është kuptimi sa. Edhe treta, loj tret, do thonë, i largum emrat, i largum foljet, që kanë betë, që e përmeni, kush e përmeni? Dikush ndaj foljet. Mirë para bështë quhen harf. Ose el-harfu. El-harfu. El-harfu, kështu në kuptim gjosor është shkronjë, i bjen shkronjë, kuptim gjosor. Mirë po na nuk e, në këtë rast është kuptimi gjosor.
harfu quhen pjesa zot. Pjesa zot. E këto hyn krejt, ndaj foljet, çajnat të tjera, të pëgjishët. Para fjallet, po. Lidhësa, edhe lidhësa ti. Këto janë pjesa zot. Cilat do thot i lidhin fjallët, përdorin për mi lidhë fjallët. Mirë po pastaj në Shqip kanë në ndarje. Arabisht ke shuat harf. Edhe arabt i kanë emrat e veçan për se cilë në pjesë. Shama është harfu l'gjerë janë ndaj foljet. Harfu l'gjerë. Qëka është harf ose pjesë za? Pjesë za. Që kjo është një njësë. Pjesë za. Është një fjallë e cila e jep një kuptim për mes një fjallet tjetër. Për shkak të qëllimi, kjo fjallë nuk jep kuptim me vete. Po. Me vete nuk jep kuptim, kur të është vetë. Këtë fjallë në arabisht ndonë qëto të rria. Dërë ose kom e kon fjallë a ism, ose kom e kon fel, ose kom e kon harf. Njona për tjene. Ska mundësi me kon diçka tjetër. Ta shushamu mund është me mora jetin, edhe e ndonë. Kjo fjallë është ism, kjo fjallë është harf, kjo fjallë është fel. Pra, kuptimi saj, shfaqet, vetëm në fjallën tjetër. Shfaqet në fjallën tjetër. Do kur bëhet bashkë me një fjallë tjetër, atër kuptimi i saj shfaqet në fjallën tjetër, jo në vetë këtë fjallë. Tash me shembull sqaruar. Si shembull për këto e marrëm po kuptimi i saj shfaqet në fjallën tjetër me cilën kjo bashkohet. Shfaqet në fjallën tjetër. Për shembull është fjalla min, pjesë za min ose para fjallë. Që do thot min? Prej. A ko dalim shqip prej nga? Një dalim bu, i vogël. Min do thot prej. Kuptimi kësaj fjale nuk është i qartë në vetën saj, prej. Do nuk të jep ty një kuptim, çka prej? Do nuk të jep të kuptim të qartë. Mirë po kur bëhet bashkë me një fjalë tjetër, atër të jep kuptimin. Për shembull, fjalën tjetër që e morëm është elbejtu. Po, shtëpia. Elbejtu. Nëse i bajna bashkë të dy fjallë, bëhet min elbejti. Pra elbejtu është shtëpia. Kjo fetha nuk shkruhet në arabisht.
po për malet, për juve është me shkru, me di që është lezohet. Se kjo nuk shkruhet mirë, po lezohet. Nuk kjo araket mine nuk shkruhet, ajo është min, në origin, mirë po lezohet. Pra është pe aty në gjera në arabisht që shkruhen mirë po lezohet. Po për kur dojsh me lidh me hemzatul wasl që vjen për mas, atër do të me bo me e, minel bejt. Gjithësysh me ambashkangjit një fjallë tjetër për me ta dhonë kuptim. Për që e marëm një fjallë tjetër, për shamull El Medine. El Medine. El Medine. Kur t'i bajnë ambashkë të dyja, bëhet, po që është El Medine, qyteti. Se quhet Medina El Medina? Qyteti. El Medina është qyteti, jo emri i shtetit. Belad është vend. Po. Po, vend ku rrinë njerëz, ku banojnë. Medina, pse u quhet Medina? Von Medina nuk e ka emrin veç Medina, po e ka emrin Medinatun Nebi ose Medinatun Rasul. Qyteti i të dërguarit sallallahu alaihi. Po tash njerëz të marrin atë për fonë në Medinë. Edhe e ka marrë një emër, u bosi më mi barabisht mi thonë jam në qytet, ai se din cilin qytet. Ja. Por është nëse thu për shkak mësojnë në Universitetin Islamik në Medinë atë kuptohet. Se në Universitet Islamik është kohë është Medinë. Edhe pak, se edhe atje po dojnë me hjeshtë. Ose kjo shpreja re që është emërtimi i ri Medinë Munawara, po kjo nuk është mirë, më thonë kështu. El Medinë El Munawara nuk është selevi se kanë thënë kështu. Kjo më vonë më shumë është opi sufive, i sufive. E ndritshëm. Mekketun Mukarrama. Po, këto e përdorin. El Mukarrama. El Mukarrama e ndëruar. Qyteti i ngritur, që është e ka ngritur Allah, ka nderuar. Do nëse i bëna bashkë dy fjalë, e përfitojnë ose fitojnë anë kuptim. Fil Medinetin në qytet. A nëse thonë veç fi në, nuk na jep kuptim. Nuk na jep kuptim të qartë është fjala. Do të gjithë shysh me bashkangjit një fjalë tjetër për me rritë deri te kuptimi, çfarë po duhen të thonë me fi. Kur thonë ilmun, shkencë, dije, atër kuptimi është aty. S'ki nevojë me bashkangjit me një fjalë tjetër për me arritur. Kur thu fi, nuk t'jep kuptim të qartë është fjala. Sa ja ka një kuptim mirë, po kuptim të qartë nuk t'jep. Do të gjithësysh me bashkangjit një emër tjetër që pastaj kuptimi i saj me kalu te ai emri tjetër. Do me ditë çka po do me thonë ti me këtë harf. Po fil Medinet i në qytet ose min el bejti prej shtëpisë e shumë. Këto janë pra harf. Shumë se harf është el huruf. Tash i përdorë për katon. Na për
para kar jo kanë qytet. Për shembull, Mekka u quajt Umul Qura. Do nëna e qyteteve ose vendbanimeve. Umul Qura. Për qyteti, çka thonë i këtë. Po, a? Ja, i fshatra është gabim. Se di, se për po. Po, po, është. Qa është dalimi mes fiil e bojnë me shkone shqip dhe ism. Fiil edhe ism. Qa ke dalimi? Ism tregon vetëm një gjë. Po, ism tregon vetëm për një gjë. Me ajo është domethënia ose kuptimi. Kjo është dallimi. Kurse fi'l, fi'l, çka ke fi'l? Folje. Fi'l tregon për dy gjëra. Po. E tregon domethënien. Kohën në të cilën ka ndodhë, ajo do më thënë, ja i kuptim, që është se rëmëllë. E tashmja, e ardhmja, e shkuara, të mërë. Kohën në të cilën ka ndodhur, ajo do më thënë. Shkuara, tashmja. Së përshku në arabisë për në mërë pa ku, po për kuptonim shumë. Esëm, fel. Disa shambuj, me shambuj, sharohat mos mire, për dalim në fjala me fjala. E shkuto. Fjala eh. Ahun. Ahun. Ahun, e tregon vetëm një domethënie. Cila është ajo? Vëlla. Ehun e tregon vetëm një domethënie është vëlla. Eh. Prandaj mos e tregon vetëm domethënie çka është eh? Është ism. Po, ism. Emër mi thonë është pa problem, shi. Po mund të më kesh kuptuar. Po, inshallah ti thonë atë ism. Pra është ism se e tregon vetëm një domethënie. Vëlla. E tregon vetëm një domethënie. Prandaj është ism. Gjithashtu, fjala uhtën. Uhtën që është motër. So kuptime përna jep kjo fjallë? So sene përna jep, so gjëra? Vetëm një. Për më përna jep vetëm një kuptim. Ajo është motër. Për më spojep ko. Spojep ko. Andaj dhe këto asemi si për për eh, njëj.
shkrimi për nëjëf? Jo. Ta në dhe kjo është ism. Edhe kjo është ism. Të goditur. Kurse darabe po na jep një dobi shtesë, po na tregon kohën kur ka ndodhur kjo.